Kebja rihet keq ditën e djeshme nga disa grupe djemsh me të cilët me sa duket janë grupi i Aleks Vishës dhe duket se ky e ka mbushur kupën kur shante gjithmonë Aleksin dhe ai e paska kaluar cakun. Shpërndahen disa pamjet mjaftrondice të cilat tregojnë se sa keq ka përfunduar rrahje e tij. Shfraktura të rënda dhe shenja në të tërë trupin bën që Kebja të rihet dhe të bëhet për spital. Të shpresojmë që gjendja e tij shëndetësore të jetë e mirë dhe të mbëhet mësim për herën tjetër ku ai të mos hyj live dhe të shaj Aleksin. E për më tepër, Aleksi një jetë si një emër mjaft i njohur dhe ka një shoqëri mjaft e gjerë i jashtë e cila pa diskutim ja tregon vendin të gjithë atyre që mundohen t'i hedhin një syve apo t'a shajnë atë.